Thonë për intervista që i taku edhe me dimensionet të tjera, apo me alien. Në fakt, unë dua gjithmonë nga vetë nga unë, nuk ka dalë kur fjala alien, apo UFO, apo jashtë tokësor. Dua ta sqaroj të pjesë, sepse jashtë tokësor është një fjalë shumë e madhe. Alien prapë është fjalë tjetër dhe UFO tjetër. Unë kur nuk kam thënë që kam parë një UFO, apo një alien, apo një jashtë tokësor. Qenjet që un kam parë janë qenje multidimensionale, që do të thonë janë të lira dhe nuk janë jashtëtokësor siç jemi ne. Do të thonë ne jemi në tokë, ata nuk janë. Nëse ne e quajm tokën kaq sa është me këto kufin që është, me një glob kështu, që vjen vërdall dhe ne prapë jemi në vend, atëherë duhet të pranojmë që ne i bie që meqenëse nuk i shikojmë disa gjëra, ashtu siç nuk shikojmë Zotin, kështu si figurë fizike, i bie që nuk paska as gjë tjetër. I bie që Zoti nuk ekziston ka nëse do besojmë kështu. Atëherë i bie që të pranojmë që jemi vetëm ne. Edhe kjo i bie të mohosh Zotin, por nuk është kështu. Atëherë, përderisa ekziston Zoti, ekzistojnë edhe gjëra të tjera që ne me sy të lirë nuk i shikojmë nëse nuk jemi në të njëjtat val frekuenca. Që do me thënë, krijesat multidimensionale janë të lira dhe janë jashtë rrethit ton të kufizuar që në kanë izoluar prej kaq kohësh këtu. Në këtë tokën që na kanë thënë është kaq edhe është aq, ka këtë kufi dhe ka ato kufi. Që përderisa gënjejnë për formën e tokës, kanë arritur të na gënjejnë edhe për sipërfaqen e saj, për kufinjtë e saj real, që ne jemi jashtë tokës, do me thënë jemi të izoluar në këtë dimension këtu, dhe nuk shohim dot përtej saj. Jemi ne jashtë tokës, jashtë tokësorës. Po si ndodhi në fakt? Konkretisht si ndodhi ajo që e po i ke po ato çënje të tjera, domethënë se ke çënë vogël nëse s'ka po ja? Ato të shfaqen ose mund të jenë shfaqur edhe njerëzve të tjerë, mund të kenë qenë trupa astral ose çënje dimensionale që mund të jenë shfaqur dhe un kam hasur njerëz të tjerë që i kam takuar dhe kanë parë gjëra të ngjashme ose diçka të tillë. Në Shqipëri mbase njerëzit kanë frikë të dalin dhe të deklarojnë gjëra të tilla. Ashtu si çdo herë, çdo gjë re nuk merret dhe nuk mirë pritet, derisa më pas bëhet fakt. Mbase un jam pak herët për të folur për këto gjëra, sepse gjithmonë kur flet dikush përpara shumë kohësh, duket si fantashkencë. Si të shfaq ty konkretisht? Ato që unë kam parë siç e kam thënë, që domethënë është në formë drite dhe ajo që zgjat edhe ti prekesh nga drita. Në momentin që ti prekesh, mundet që të shikosh dhe në vazhdim jeta jote ndryshoj, aftësitë tua të bëhen më të mira dhe ti ose lindi till ose do të ndodhi diçka në jetë që të kontaktuan ty. Nuk është e rastësishme sepse disa njerëz përzgjedhin, disa mund të kenë lindur të tillë, nuk do të them sepse unë isha e veçantë apo më ndodhi mua dhe mund të ketë ndodhur njeriu tjetër, të paktën ajo që sa njoh unë. Po dishta shkurtimisht mund ndonë edhe këtë para se me kalu tek Huxha, ti ke thënë që shpeshherë në për intervista që alienët mund të kenë, domethënë, pamje edhe si të njerëzit. Në fakt nëse reptilianë siç i quan ti, atëherë racat që kanë marrë pjesë në krijimin ose para këtij njeriu që ne njohim sot, sepse njëri, fjala njëri, një erë, është një gjë e re. Domethënë një ri, një njësh, numri 1 erë, i ri. Jemi ne, jemi këta të sotmin. Por para nesh ka ekzistuar një civilizim tjetër dhe që ne mund ta kemi hasur në disa ndërtesa që i shikojmë shpesh si piramidat apo ndërtesa arkitekturore që ne nuk e arrim dot sot t'i krijojmë. Që do të thonë, kanë qenë të një civilizimi të më përpashëm që ka qenë shumë më i zhvilluar. Atëherë këta njerëz nuk është se u zhdukën ashtu nga hiçi dhe fap. Ato mund të kenë marrë pjesë në krijimin e racës tonë të re dhe mund të që përbërja jonë të jetë një bashkim i një race para historike, para nesh, dhe e ne të sotmeve. Që do me thënë, nuk mund t'jenë ata alien, ato mund t'kenë qenë për para nesh, shu që i bje që janë toksor, bje nuk mund t'kenë qenë alien. Dhe disa prej tyre egzistojnë edhe sot në format të ndryshme, disa prej tyre janë në Hollywood, ose në elitën e botës që kanë drejtuar prej kohësh. Fjala Big Bang, për shembull, që tregon për dinosaurët apo për zhdukjen e tyre, nuk do me thënë që është një vërtet plasë një bombë dhe nga hiqi u zhdukën dinosaurët. Dinosaurët në vetvete përfaqësojnë racën reptiliane. Që do me thënë, ajo ngjyra jeshile dhe ato që hanë mishë e kështu, përfaqësojnë pikërisht atë racë që nuk ushqehet si njerëzit normal. Dhe kjo është ajo raca që mund të quajmë ne alien, po na quajnë ata neve alien. Po çka nëse kur ta shohim, domethënë alien, si më diktu që është alien nëse na pengjon neve? Për shembull, nëse arianiti është alien, ku më dit na që është ai alien? Atë isha duke thënë që ne unë kemi jashtë toksorët ose alien. Po nëse të një çënje tjetër dimensioni. Një çënje tjetër ndryshe nga ne që duket
Ashtu ka disa tipare që pak njerëz mund t'i dallojnë. Për shembull, struktura kockore ndryshon. Syt mund të her pas here marrin ndryshon ngjyrë ose ose bebja e syrit ndryshon her pas here. Tiparet e tjera të lëkurës, ata shpeshherë janë njerëz që nuk e durojnë dot diellin. Por nuk do më thënë gjë, sepse ka dhe njerëz tjerë që kanë mungesë të vitaminës D dhe nuk e durojnë dot diellin. Kjo nuk do më thënë gjë. Kanë disa tipare, do më thënë që dalohen. Duart janë shumë, po, prandaj po thoj për strukturën kockore, duart janë më të mdhaja, se zakonisht. Dhe shpeshherë ato tentojnë të fshejnë duart duke mbajtur dorashka, si që mbante mbretëresha, dikur. Kjo puna e dorashkave nuk është vetëm për të mbrojtur apo për të fshehur atë çfarë ata kanë në lëkurë ose lëkura e tyre është ndryshe, po është edhe për të fshehur energjinë që neve transmetojmë me anë të duarve. Do të thënë baza kryesore e energjisë që ne transmetojmë është tek duart. Po kalim tek Hoxha se vetëm pak bësh. Hoxha, besoni ju në çënje të tjera, do të thonë që ko jashtë toksur apo e thot feja islame, do të thonë që ekzistojnë çënje të tjera, siç e quajnë këta alien? Kështu, duke u nisë prej fjallës Zotit, që gjithë Kurani është udhërofis dhe në jepë sëqarime, po ndonjëherë sëqarimi është edhe për diçka që është sekret për neve, që të mos të lomi shumë, por deri sa nuk kemi fakte, dhe më thonë, konkrete. Thotë Zotit në Kurani, vëma u titu minë lë ilmi illa kalila, juve u shdonë shumë pak dje, dhe më thonë, u shdonë dje atë sa keni nevoj për të jetu dhe për t'i kry nevojat e jetës në të cilën jetë jetoni. Na, nga pikpamja fetare islame, na nuk mund të as të mohojmë, as të pohojmë. Mund të egzistojmë, por nuk mund të po, nuk mund të themit se 100% egzistojmë. Por deri sa nuk i kemi pa, nuk i kemi prek, nuk i kemi përjetu. Këtë që e tha, dhe më thonë, më kujtu një hadithi për nga mbërët, a.s. Ku thot për nga mbërët, sëram, flet për tre kryesa kryesore, flet për melacet, flet për gjinët dhe flet për njerion. Dhe konkretisht flet për zanafilën e kryimit të gjdo kryesit. Thot përse i përket njeriut, njeriut është kryu nga balta. Dhe më thonë, zanafila dhe esenca e kryimit e njeriut është nga balta, që na sot jemi kështu, prej mishje dhe prej eshtrave dhe prej gjakut, dhe me ndjenjat që Zoti ka kriju dhe na. Thot përsa i përket melaçeve, melaçet janë kriju nga nuri, nga drita, dhe kurse sa i përket e gjinave, që janë një krijesë e padukshme për neve, janë kriju nga zjarri. Dhe më thonë, për këto krijesa na ka fol Zoti dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Na melaçet nuk i kemi pa dhe nuk kemi mundësi me i pa, edhe pse ato janë të krijuar nga drita. Po ashtu edhe gjinat nuk kemi mundësi me i pas, me i prek, ndoshta ato janë prezent këtu me neve, mirë po na nuk i shohim, na e besojmë se ata ekzistojnë sikur se njerëzit, ushqehen dhe Zoti e din se si ata ushqehen, jetojnë dhe ata, Zoti e din se si ata jetojnë, por na detyra jonë është na me besu si musliman, sepse besimi ka dy obligime. Zoti na obligon me kry detyra që i kemi ndaj Zotit, ndaj vetvetes, ndaj familjes, ndaj njerëzimit, por gjithashtu feja na obligon të besojmë edhe në diçka që është gajb, sekret. Për shembull